Qa gjuhë flisë me kuran të uaj? Flasë herë shqipe, herë anglisht. Po më shumë anglisht se shqipe. Pse ka ankesa që zonja ka kaq vite që është me ju, me çështjen tuaj dhe nuk flet shqip? Aja e kupton gjuhën shqipe, tekstin e kupton plotësisht. Po s'ka guxim të flas. Shiko, në një i ka ra një mosh shumë madhore që ta mësoj gjuhën shqipe, edhe për shkak të aspektit bisedor. Pra sa më shumë që biseda zhvillohet në gjuhën standarde, aq më shumë kupton dhe aq më sakt përgjigjet. Ka qenë për një kurs në Tiranë para disa viteve dhe mësuesin e gjuhës shqipe e ka nga Tirana atje. Aha. Atje pat ndjekur një kurs për të mësuar gjuhën shqipe. Okej. Okay. I ka letrat e Kosovës apo vazhdon letrat norvegjeze? Jo, nuk ka letrat e Kosovës, ka vetëm në shtetësinë e Norvegjisë, sepse nuk ka mundësi për dy shtetësi. Dy shtetësi ka vajza ime, e cila ka lindur në spitalin e Prishtinës dhe ka edhe në shtetësi të Republikës Kosovës, edhe të Norvegjisë.